Shikues të nderuar të emisionit Pikëpamje, mirëmbrëma. Sot për ju kemi zgjedhur të flasim jo për fuqinë e fjalëve, po do flasim pakës për fuqinë e përjetimit. Çfarë në të vërtetë është përjetimi? Me një fjalë ose në gjuhën tonë të zakonshme shkencore, përjetimi shpjegohet si reaksioni i impulseve tona ndaj percepcioneve empirike që ne kemi për realitetin. Por përjetimi është edhe diçka më tepër. Përjetimi është një shkundje, është shkarkim, është shtendosje e shpirtit përtej dimensioneve konvencionale të kohës dhe hapësirës. Madje edhe më tutje, ajo i sfidon edhe vetë këto nocione në vetvete. Sonte do flasim për estetikën, pra do flasim për të bukurën. Për të biseduar për këtë temë, unë në studio kam një mysafir shumë të respektuar. Përkundër 10 librave, 100 artikujve, përkthimeve që ai ka bërë, ai ka shkruar, dhe tribunave shkencore ku ai ka ligjëruar, universitetet e ndryshme. Ai ndoshta është njeriu më i thirrur shkencerisht për të folur për gnosën teorike. Çka më tepër, është njeriu që është i dëshmuar të krijojë diskursin estetik bazuar në vetë praksisjen e estetikës, thëndryshe përpjekjen që ai jep për të emituar përvojat në shtendosjen metafizike në udhtimin drejt së bukurës. Me mua sonte profesor Metin Izeti. Profesor, mirë se na erdhët në emisionin e Pikëpamjes. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Profesor, le të fillojmë pak këtë bashkëbisedimin ton me estetikën. Ju jeni një estet dhe ka moti mirë në me studimet e estetikës. Estetika si disiplinë filozofike, po themi, kushtimisht ashtu. Nga i ka burimet e saj, korpusi i saj teorik, nga se buron? Tash ju në këtë prologomenën e bisedës tonë e përmendet çështjen e përjetimit, që nga shkelja e parë e njeriut në faqen e dheut, që nga Ademi a.s. njeriun e ka fascinuar vetje e tij, mjedisin e të cilën jeton dhe krahas kësaj e ka kërkuar edhe burimin e kësaj bukurie dhe këtij rregulli, sistemi i cili ekziston në gjithësi, dhe prandaj një prej çështjeve për të cilat më së tepër më është interesuar gjatë historisë së tij, në tërë këtë antropologji të njerëzimit, ka qenë edhe çështja e kësaj simetrie, kësaj harmonie, këtij relacioni të bukurës me të mirën që është në gjithësi. Prandaj ndjenja e përjetimit të bukurës, ose ta them kështu, të veprës artistike, për shkak se në filozofinë e artit bashkëkohore dhe e shëmtuara ka mundësi të konsiderohet si vepër artistike ose si estezis. Ta them, ajo vepra artistike ka qenë një prej çështjeve përmes të cilës njeriu është përpjekur që ta kuptojë realitetin. Përveç post-revolucionit francez, para kësaj, në të gjitha periudat, çështja kryesore e njerëzimit ka qenë ta kuptojnë hakikatin, ta kuptojnë realitetin, ta gjejnë atë, ta prekin atë, të frymojnë me realitetin. Më vonë kjo është bartë në statistika dhe në çështje të bartjes së filozofisë në përmasa më tepër sociale se sa ekzistenciale. Prandaj që nga fillimi ekziston, kjo dhe ekziston në të gjitha kulturat e lashta. Ju e keni të njohur, po edhe shumica e njerëzve të cilët pak a shumë janë të këndueshëm në çështjet e filozofisë, që Platoni konstatimet në relacion me të vërtetën i ndan në 3 grupe kryesore, në ato juridike, etike dhe estetike. Estetika është ai rrethi i cili i prek këto këndet e ekzistencës dhe posaçërisht me të cilën është e dizajnuar estetika, e dizajnuar gjithësia në përgjithësi. S'ka fjalë që filozofia bashkëkohore si djep të filozofisë, po edhe në këtë kontekst edhe të estetikës dhe të filozofisë së artit e merr Greqinë e vjetër. Unë nuk pajtohem me këtë, o kam thënë disa herë
edhe publikisht e kam thënë, po edhe me studentët e diskutojmë në shumë raste këtë çështje. Filozofia dhe mendimi grek është një katalizator i mirë, i cili kulturat e lashta, mendimet e lashta i ka bartë në mënyrë shumë të profesionalizuar, i ka institucionalizuar ata dhe i ka bartë në mjedisin e tij. Fjalët e para të shkruara në mënyrë pak më të konsoliduar ne i kemi prej filozofisë greke. Mirama, vetë filozofët e parë grek, ndash Parmenidi, ndash Pitagora. Për shembull, Pitagora kur vendos të themeloj akademinë e tij dhe interesohet si do ta emërtojë atë. Dhe në bisedat të cilat i ka me të afërmit e vetë, thotë që disa i thonë ta emërtojmë Sofia. Ja pak më parë ju e përmendet gnozën teorike. Ta emërtojmë si urtësi këtë, si urti, si wisdom. Mirëma ai thotë që jo, ne nuk bëjmë urtësi, ne nuk jemi të urtë, ishin ata të Egjiptit, për shkak se ai urtësinë dhe disiplinën e gnozës e ka marrë prej Egjiptit të lashtë. Ne mund të jemi vetëm të dashuruar në urtësinë, vetëm ata që e kërkojnë, prandaj edhe filozofia prej tij e merr emrin filosofos. Ne nuk jemi sofos, nuk bëjmë sofos, po ne jemi ata të cilët kanë një fili ndaj sofosit, ndaj urtësisë. Pra, këtë duhet ta them që estetikën ose ndjenjen, përjetimin e të bukurës, në përgjithësi e kemi edhe në kulturat e lashta. Cilat kultura? Kulturën e lashtë egjiptase, kulturën e lashtë japoneze, për shembull, hortikultura në Japoni është një estetik shumë fenomenale, për fat të keq që ne në gjuhën shqipe ende nuk kemi një revistë e cila i trajton kulturat lindore. Ata që i takojnë atij brezit që e kanë mbri Jugosllavinë e vjetër e din, kishte një revistë shumë e mirë e cila dilte në Gornji Milanovac, Kultura Istoka. Edhe në kuadër të saj shuan edhe shumë emra të rëndësishëm të botës, dhe brenda asaj flitesht edhe për zen budizmin, flitesht edhe për kulturën japoneze, për hinduizmin, për konfucionizmin, për kulturën e vjetër egjiptase, për civilizimin, qytetërimin maja, inkat e kështu me radhë. Pra, këta kultura të lashta kanë krijuar një korpus të estetikës e cila dhe sot e kësaj dite mund të vërehet në disa vendet të lindjes së largët, të lindjes së afërme. Mirë po, te ne ky mendim kështu pak me delikatesa i zbukuruar është bartë nëpërmjet të filozofisë greke dhe estetikës në periudhën greke. Të gjithë filozofët grek, po posaçërisht Sokrati është ai i cili ja ka hudhur temelet e diskursit për të bukurën. Krahas asaj që nuk ka shkruar kurrë, por mendimi im është që në realitet Platoni s'ka shkruar kurrë. Për shkak se Platoni është vetëm se një përcjellës i mendimeve të cilat nuk i ka shkruar Sokrati. Dhe në diskutimet, në dialogjet të cilat ai ka posaçërisht me Hipien, Sokrati flet për atë se çka ka mundësi të konsiderohet e bukur. Dhe këtë e diskuton bashkët në këtë diskursin që neve na duhet shumë në bashkëkohësi. Hipia është përfaqësuesi i klasës tregtare dhe Sokrati është mendimtar i cili artin e bën për shkak të kënaqësisë dhe për të arritur deri te një e vërtet më e lartë përmes një metode, një mjeti që është më i lartë, arti. Ndërsa Hipia atëherë me kundërvlerën të cilën do ta ketë brenda shoqërisë dhe në këtë mënyrë ka filluar Platoni do të jetë pak më i koncentruar në atë që arti do ta ketë fuqinë e vete nëse është bartje dhe reflektimi i ideve, për shkak se idenë e konsideron si esencë të ekzistencës. Pastaj është i mendimit se arti duhet ta ketë dimensionin edukativ dhe në asnjë mënyrë nuk ka mundësi të jetë i paqëllimt. Është e njohur ajo teoria, s'du të hyrë në detaje, e Platonit në lidhje me hijen e hijes. Nëse ju përpiqeni që ta bartni natyrën ashtu si është në veprën artistike, atëherë s'keni bën as punë aq sa edhe që e bën një zrugtar, një marangos, për shkak se ai tryezën e ka prej idejes, nuk e sheh askundin në natyrë të tillë.
Ndërsa Aristoteli pak do t'jetë më kritik më vonë dhe do të thotë që artisti në realitet është e dore e vazhduar e demiurgut. Ajo është artisti i madh për shkak se materien e konsideron si eternale dhe demiurgu është modifikuesi, formdhënësi i materjes në gjithësi, për atë është artisti i madh, ndërsa artisti i të gjitha kalibrave, i të gjitha profesioneve, vetëm se e vazhdon atë krijimin i cili ka ekzistuar në ekzistencë. Si mendim, do me thonë, vazhdon pastaj edhe në mesjetë, ndërsa emrin ja ka dhënë Baumgarteni. Baumgarteni, do me thonë, në shekullin e 17, është një filozof gjerman të cilin e ka okupuar çështja e asaj se është konstatimi estetik, është gjykimi shijes ose është gjykimi arsyes. Dhe në lidhje me këtë ai bën një, kështu të them, një zgjidhje solomonike ku thotë që është gjykim, po është i shijes. Nuk është vetëm konstatim, po është gjykim i shijes, do të thotë që njeriu shijen në moment e bartë në laboratorin e arsyes dhe konstaton se është e bukur ose nuk është e bukur. Edhe termi estezis ose aistanomai rrjedh prej asaj fjales greke aistanomai që do të thotë gjykoni përmes të ndjenjave, të gjykoni në heshtje, do të thonë mos të konstatoni në realitet në heshtje në lidhje me një çështje të ekzistencës. Pra ka pasur edhe mendime të tjera se si do të emërtohet kjo shkencë. Për shembull, Hegeli nuk është pajtuar me këtë emërtim të cilën e ka bërë Baumgarteni, ai më tepër ka qenë mendimi që duhet të emërtohet si kalistik, duke u nisur nga fjala kalos e greqishtës. Mirë po ja, ajo fjalë, ai termi Baumgartenit ka zënë pak më tepër vend dhe pastaj si disiplinë e posaçme ka vazhduar edhe pas shekullit të 19 kur specializohen në masë të madhe shkencët, edhe filozofia e artit, estetika ka marrë hovin e vet dhe në bashkëkohësi ka edhe grupet e ndryshme, ka dhe deget e ndryshme, duke filluar nga estetika e filmit, estetika e muzikës, estetika e kështu me radhë. Profesor, më kujtuat një fakt interesant, është një filozof francez që kam lexuar një libër të tij para kohësh për kartezianizimin që i kemi bërë filozofisë greke. Realisht, sipas tij, sidomos filozofia parasokratike nuk ka qenë filozofi racionale, po ka qenë tamam filozofi e bujshme shpirtnore, që ka pas një lloj kështu të shtrirje shpirtnore artistike, po me ardhën e Descartesit, ai e bën edhe racionalizimin e tërë filozofisë edhe filozofia konceptuese më thotë. Ju e përmendet pak konceptin e estezisit. Unë desha ndërlidhem këtu pak me këto, me 2 apo 3 nocione të cilat qarkullojnë të më shumë në filozofinë e artit, pak nëse kishit mundësi të na bëni një lloj distinksioni ashtu në mes të estezisit, katarzisit dhe mimezisit. Po, s'ka fjalë që tash më kërkoni ta them krejt estetika, çka thot. Estetika në përgjithësi është e përqendruar në këto 3 terme, po t'i kthehem asaj fjale që e that pak më përpara. Është fakt se filozofia bashkohore me metodologjinë dhe konceptin e njeriut bashkohore ka analizuar filozofinë greke. Do të thonë prej distancë e ka analizuar filozofinë greke, përndryshe ai filozofia bashkohore nuk ka mundësi që të përgjigjet pse Sokrati pranon të vdes dhe të del në pah e vërteta. Filozofia bashkohore nuk ka koncept të sakrificës, ndërsa Sokrati sakrifikohet për të vërtetën. Ose për shembull, akuza, me siguri e dini edhe teleshikuesit e dinë, akuza që i bëhet Sokratit janë 2 akuza që janë akuza eternale që janë bërë edhe profetëve. Është se ai e prishën rinin, e korrupton rinin, dhe dyta është flet gjëra të cilët nuk i kemi dëgjuar ne, domethënë në kundërshtim me traditat tona. Domethënë është një avangardist. Pra këto koncepte për fat të keq
nëse nuk i ndjekni me atë element të asaj kohë, e cila ka qenë shumë e rëndësishme, ai tregon që është shumë i rëndësishëm në filozofinë greke, domethënë shqisa, arsyeja dhe shpirti. Dhe të gjithë ne kemi trajtesa, traktate të veçanta të cilat janë të shkruara në lidhje me frymën. Ta them kështu, mos ta kuptojmë shpirtin, se tash kemi filluar ta kuptojmë edhe si organ të praksës në këtë psikologjinë bashkëkohore. Por këtu flas domethënë për frymën, e cila ka një origjinë metafizike, domethënë tejlëndore, dhe këtë pa ndërprerje kanë diskutuar me të madhe dhe janë përpjekur të analizojnë reflektimet e saj. Tash e bukura dhe ajo çka arrihet përmes të bukurës dhe si arrihet deri te kjo e bukura në mesin e njerëzve. Këto janë këto termet të cilët i përmendën: estezisi, katarzisi ose katarza dhe mimezisi. Është një fakt që ne në të gjitha segmentet e perceptojmë se në gjithësi ka një elemente të bukurës. Dhe ne kemi një ndjenjë, një konstatim se e bukura ekziston. Në bazë të kësaj, edhe nga aspekti i shpirtit, që të themi në traditat metafizike, shpirti është ai i cili na tregon se ne vërtet ekzistojmë. Pra përjetimi shpirtëror i të bukurës është evident. Në traditat racionaliste, që e thatë pak më përpara, arsyeja është ai, pra atë edhe Descartes thotë mendoj do të thotë ekzistoj. Arsyeja është ajo tregon se ne ekzistojmë, edhe arsyeja e pranon se në gjithësi ekziston e bukura, po edhe empirikët, për shembull, utilitaristët, pa marrë parasysh pozitivistët, të themi, të cilët konstatojnë si pasojë e shqisave, janë të mendimit se e bukura ekziston, shqisat e njerëzit e perceptojnë këtë. Do të thonë, ne konstatojmë se në përgjithësi e bukura ekziston, ose të themi edhe e shëmtuara. Për shkak se klasikët nuk janë ashtë të mendimit se e shëmtuara ka kontekstin estetik, mirëma Hegeli në fenomenologjinë e shpirtit e përmend edhe atë element, po fakti është se e shëmtuara krahas asaj që është e relative, kujt do t'i themi ne e shëmtuar, në bazë të çkafit do ta macim diçka që është e shëmtuar, sa ajo është shumë relative, i ka dimensionet e veta të bukurës, po hajtë që nuk hyjnë atë se na zgjatet shumë biseda. Si arrim deri te kjo? Do të thënë, kjo e bukura të cilën ne e perceptojmë, ose të cilën ne e arsyetojmë, racionalizojmë, ose ne e përjetojmë përmes shpirtit, si arrim deri te kjo? Në masë të madhe kjo arrihet në trajt mimetike. Do të thënë, mimezisi është elementi, mjeti kryesor që ne ta konstatojmë të bukurën ose veprën estetike në gjithësi. Për atë mimezisi është termi qendror i estetikës, edhe klasike edhe bashkohore. Tash këtë mimezisin, imitimin ndryshon qasja të gjithë. Për shembull, Platoni thotë që po mimezisi ekziston, por mimezisi duhet të jetë imitim dhe reflektim i ideve tona. Aristoteli thotë mimezisi duhet të jetë reflektimi asaj që ne përjetojmë në gjithësinë, atë që e shohim në natyrën. Racionalistët thonë që duhet të jetë një vazhdimsi e arsyes tonë, do të thënë në atë mënyrë ta bartim në kuadër të Platonit. Më vonë Plotini pak do ta ecë dhe më tepër do ta spiritualizoj çështjen dhe do të thotë që mimezisi e përjeton është imitim i shpirtit të njeriu, për shkak se shpirti bartet në gjithësi, posaçërisht teoria e emanacionit, që është te Plotini në lidhje me paraqitjen e ekzistencës, ka të bëjë edhe me emanacionin e paraqitjes të së bukurës, e cila del prej njeriu dhe del prej 3 burimeve kryesore. Burimet e të bukurës janë 3 në ekzistencë, përveç atyre nuk keni tjetër burim të ekzistencës. Do të thënë, një është Zoti dhe kontakti, ligjërimi i Zotit, do të thënë shpalljet ose zbulesat hyjnore. 2 është gjithësia, do të thënë ekzistenca, çdo gjë që ekziston përveç Zotit dhe përveç njeriut, dhe e treta është vetë njeriu. Këto 3 elemente janë burime prej ku ne konstatojmë se ekziston e bukura. Dhe
e bukura për cilët ose reflektohet për këtyre tre burimeve. Disa herë shumë është diskutuar në të gjitha, po posaçërisht klasicizmi gjerman e ka diskutuar çështjen e infullungut për shembull. E atij përpunimit në laboratorin subjektiv të një bukure objektive në gjithësi. Për shembull, themi trandafilin e kemi përpara. Trandafili i cili është në kopsht dhe trandafili të cilin unë e kam në brendin time si piktor, nuk është i njëjtë. A krahas kësaj trandafilit të cilin unë do ta barti në pëlhur, as pak nuk është i njëjtë as me atë që është në kopsht, as me trandafilin të cilin unë e kam në brendin time. Por sinteza e cila është bë përmes atij përpunimit në laboratorin subjektiv timin, shpirtëror, të arsyes, të shqisave të mia, është e bartë në pikturë dhe ky trandafil është i imi. Nuk është ai trandafili i cili ekziston në natyrë. Pra kjo është ajo mënyra mimetike e bartjes të së bukurës prej burimit, prej këtyre tre burimeve, domethënë, prej gjithësisë, prej shpalljes. Në këtë kontekst ndoshta pak më vonë do të diskutojmë, por ne kemi një handicap të madh, posaçërisht si shqiptar, se ne në masë të madhe kontekstin e Zotit dhe kontekstin e ligjerimit të Zotit, të teksteve të shenjta e kemi larguar në tërësi nga diskursi estetik dhe diskursi artistik. Arti në përgjithësi ka mbet pa Zot, për fat të keq, te ne, ndërsa ajo është një prej burimeve kryesore të diskursit artistik. Për shembull, unë nuk kam pa asnjë estet të muzikës ose ta them edhe muzikant. Dhe asnjë piktor, asnjë historian të artit perëndimor i cili nuk është marrë me kishën. Dhe kjo nuk ka asnjë farë problemi, për shkak se çaty është ikonografia, çaty është për shembull orgi, çaty është pianoja, çaty është Beethoveni, aty është Tchaikovsky, krejt janë aty. Ndërsa ne kemi pas një handicap, kjo nuk është punë vetëm e atyre të cilën janë që i konsiderojmë që nuk e jetojnë shumë fen, po kjo ka të bëjë edhe me ato që jetojnë fen. Edhe ato profesor Bardhi e ka një fjalë shumë të mirë, unë shpeshherë e përdori. Profesor Bardhi është një penxhere estetike në tekstin e fundit në Shenja dhe e kam përmend. Ai e thotë o Zot mos ma lep fen pa kulturë, për fat të keq ne e kemi lanë. Edhe fen pa kulturë, domethënë kudo që hyni nuk shihni atë elementin e nevojshëm estetik dhe artistik. Ndërsa katarza është diçka tjetër. Domethënë katarza, tash nëse i shqyrtojnë fjalorët, unë nuk du në mënyrë ashtu konvencionale ato sqarimet të cilit mund t'i shohem kudo t'i bëj, por s'ka fjalë që është një spastrim psikologjik, një spastrim shpirtëror, një kalim andej gardhit, një liri e cila nuk e ka kuptimin e shthurjes. Për atë është i rëndësishëm katarzisi në art. Rejoni, arti bashkohor me të madhe flet për lirinë e artistit, ose lirinë në art. Dhe nëse parashtroni pyetjen për praksës artistike në të gjitha lëmit, çka nënkuptoni me lirinë artistike? Shumica e njerëzve me këtë nënkuptojnë grisjen e perdeve dhe barierave të cilet janë humane, të cilet janë në karakterin dhe natyrën e njeriut. Për shembull, themi, e kupton me liri artistike zhveshjen ose skenën erotike. Në realitet, liri artistike do të thotë grisje e perdeve të fizikës. Që do të thotë artistin nëse nuk mund ta mbyllni në një dhomë, nuk mund ta mbyllni në studio, me mendimet dhe ndjenjat e tija. Ai i prish muret e studios, i prish muret e dhomës dhe del andej dhe fillon të imagjinoj, fillon të androj. Në moment kur ja ndërprit një ëndrrën, kur ja ndërprit një imagjinatën, ai e humbën edhe kontekstin e artit. Për shembull, ta analizojmë artin duke filluar nga mesjeta. Fundi, koha e re, ende ka temën e mesjetës. Krahas asaj që e kritikon në disa raste, ama bashkohësia, për shembull, ka ardhur deri në atë
rang që Nietzscheja, Oscar Wilde të flasim për estetizmin ose për lartizmin, ose për shembull të diskutohet në pikturë për dadaizmin. Dadaizmi do të thotë të hudhni në ngjyrë, mos keni asfarë ideje. Pse? Për shkak se s'keni ku ta gjeni ide. Jo për shkak se s'ka ide. Po për shkak se ju s'keni qasje ndaj idees, jeni të kufizuar brenda fizikës. Estetizmi do të thotë që ta bëni veprën artistike, estetike për estetikën, që në fund do t'ju çojë në nihilizëm. Lart për lartizmi, po ashtu është një ankth për shkak se artisti nuk ka vend ku ta gjej burimin për të arritur deri te kjo katarzë, ose çmenduria për shembull, Çehovin, nëse e lexoni. Në masë të madhe, koncepti përmes të cilit e arrin atë spastrimin është e çmenduria. Tash, pse ndodhi kjo? Mendimi im është për shkak se arti e humbi vllaun e madh, që në masë të madhe ishte pranë tij në të gjitha periudhat historike, dhe ajo është metafizika. Arti sot e humbi metafizikën, për atë s'kemi mundësi ne si artist ose si soditës ta përjetojmë katarzën përmes një vepre artistike. Katarza në veprën artistike përjetohet përmes metafizikës. Sa do të kemi mundësi atë ta bëjmë mjet për ledhatimin tonë shpirtëror, aq kemi mundësi ta përjetojmë atë bukuri artistike. Profesor, me sa kuptova këtu, nëse gabohem, ju lutem më korrigjoni, është forma dhe formalizmi që po e shkatron të bukur. Dhe po e kufizon një farë mënyrë atë. Po, parafërsisht ashtu, po nga aspekti i burimit. Tash për shembull, forma s'ka fjalë që ne nuk kemi mundësi të ikim. Po, të shquarja e formës. Fakti është, domethënë, burimin e të bukurës e kërkojmë te forma. Te forma. Dhe kjo na ka çu, për shembull, artin e kohës së re, e ka çu që të hyjë në anatominë e njeriut. Për shkak se, për shembull, para 2-3 ditëve në një ligjërat me një student e diskutuam një mendim të mirë, dhe tha, unë profesor du të pikturoj femrën lakuriqe, për shkak se aty e shoh pafajshmërinë e asaj femre. Në këtë kontekst ka të drejtë, se don është i vetmi element të cilin nuk arrim ta prishim ne. Se në natyrë kudo që shkoni ne prishim dikundi diçka, edhe atë nuk arrim ta prishim, po i pa ta thonë që shiko, unë jam i mendimit që kallokagotose duhet të ruhet për herë. Domethënë etika në estetik duhet të ruhet, vepra estetike për të qenë estetike gjithnjë duhet ta ketë dimensionin etik. Dhe ata thonë që po edhe të ne nuset veshin fuston të bardhë për shkak të pafajshmërisë, inocentizmit. Domethënë e bardha të ne mund ta veshësh me një pëlhur të bardhë dhe automatikisht do ta shpreh metaforën e pafajshmërisë. Ose për shembull një skenë erotike, tash çe forma kthehemi. Një skenë erotike në një film ka mundësi të evitohet po e jap edhe një shembull që e përdori shpesh. Secila familje, unë, ti, me zonjën, me fëmijët, ham në kuzhinë, darkën, e pim kafe në kuzhinë, pastaj shkojmë në dhomën e fjetjes. Tash fëmijët tonë ka mundësi të kështu parafiturojnë se ne çka do të bëjmë në dhomën e fjetjes. Mirë, po ne nuk e bëjmë në kuzhinë ata. Do të thotë që vepra artistike ka mundësi që zakonshmërinë e vete ta shprehë nëpërmjet të këtyre formave dhe ta ruajë etikën. Ose për shembull, unë nuk është etika vetëm kjo, po është edhe çështja e vlerës së artit. Ne shpeshherë flasim për lirinë e artit, ama kur vjen ne shumë lirë shesim artin. Arti, për shembull, bëjmë art që t'ja bëjmë qefin shtetit. Bëjmë art që t'ja bëjmë dikujt darsmën. Më falë, do të thotë që kretë këto janë çështje etike të cilat duhet të kemi parasysh, ama esenca është në burimin. Ku do ta kërkojmë burimin e artit? Profesor, është një koncept shpesh i keq interpretuar, ndoshta edhe keq kuptuar në raport me të bukurën, e madhërishmja. Ç'është e madhërishmja? Tash
keni të drejtë në kohëve të fundit, posaçërisht në këtë realizmin, socrealizmin, pak është edhe marginalizuar si e tillë, për shkak se për herë ka shpreh atë dimensionin jashtë fizik të lëndor, e madhërishme ose sublime. Çdo gjë, unë kështu ta them, drejt trosht i bi kësaj pune, domethënë çdo gjë e cila ka link me Zotin, ajo është e madhërishme. Çdo gjë që ka lidhje me të jashtëzakonshme, me të mbinatyrshme, ajo është e madhërishme. Të madhërishmen ne e kemi prezente në të gjitha kategoritë artistike, në të gjitha profesionet artistike, e kemi në tërë terminologjinë estetike, për shembull, e keni në komedinë, e keni në tragjedinë, e keni në të zakonshmën, e keni në heroiken. Në të gjitha këta, elementi të madhërishmës është prezent, por dhe ajo, domethënë, dimensioni sa ajo është e madhërishme i jep fuqinë estetike të gjitha kategorive dhe klasave tjera estetike. Pak më para i përmenda 3 burimet kryesore të veprës artistike ose të estezisit, e njëjta vlen edhe për të madhërishmen. Domethënë, Zoti, gjithësia dhe njeriu janë ata që kanë mundësi për të cilëve kemi mundësi të absorbojmë në çështjen e të madhërishme. Ja pak po e konkretizoj çështjen që jemi pak më të qartë në lidhje me të madhërishmen. Tash për shembull kemi Hektorin në njërin anë dhe Akilin në anën tjetër. Ose ta themi kemi Xhalutin në njërin anë dhe Dautin a.s. në anën tjetër. Davidin dhe Goliatin, hajde themi. Dhe këtu keni një dy luftim. Hektori është i bindur se do ta humbe luftën, për shkak se Akili është i pavdekshëm dhe nuk ja din pikën e dobët të cilën e ka. Mirama ai është i gati që për dinjitetin e vet që edhe ta jep edhe jetën. Dhe ai nuk ka dobësi. Domethënë Hektori nuk ka dobësi. Ndërsa Akili e ka themrën si dobësi. Pra, ideja të cilën e prezanton Homeri përmes Hektorit është ideja e të madhërishmës. Domethënë ju nuk keni mundësi ta jepni jetën për kurrë tjetër përveç se për diçka e cila është e madhërishme. Ose për shembull të themi, ose ndjenja dashuria për të vërtetën të cilën e ka Davuti a.s. Ose për shembull çaj mos ikim këtë ndjenja e kombëtarisë. Po. Për shembull shqiptari të jesh shqiptar ose të jesh angles ose të jesh arab ose të jesh turk, është një çështje që nuk ka të bëjë shumë me ne. Është një çështje biologjike, më thonë. Ke lind këtu, ke lind për kësaj familje, nuk hynë ato analizat sociologjike se si e ndjen veten, po flas këtu në mënyrë klasike, prej ka rrjet çashtu je. Po dhe nëse mendoni të krenohesh me kombin tënd, është njësoj sikur të krenohesh se e kom gjakun AB negativ. Domethënë, nëse e shqiqoni nga aspekti biologjik këtë çështje. Mirama, njerëzit për shkaqe të atij dimensionit të madhërishmes të cilën e përjetojnë përmes një ndjenje kombëtare, arrin që të bëjnë edhe vepra kolosale në lidhje me karakter dhe me tematikë kombëtare. Për shembull 100 vjetori i pavarësisë, kishte një ekspozit dhe një piktur nga ana e dekanit të Fakultetit të Arteve. Domethënë, jo konteksti biologjik të çon ta bësh këtë, po të çon ai dimensioni të madhërishmes të cilën e ka në prapavi. Nëse këtë e rokim, ta dinim, atëherë është në çdo element të gjithësisë kemi mundësi ta shohim në prapavi, domethënë ta shohim këtë dimensionin e të madhërishmes. Në drunin, në gurin, në lumin,
Ja, për shembull, që edhe një shembull po jap. Çka e çon një bari të thur vargje, një rapsot të thur vargje, ndërsa një profesor i letërsisë mund të shkruajë 2 vargje. Ky për shembull bariu është në mal dhe ose pse ta ketë inspirimin më tepër në një shkamp rreth lumit në mal ku s'ka asfar kushte, pse mos ta ketë në një bibliotekë të Kongresit Amerikan ku i ka të gjitha kushtet. Inspirimin atje e ka. Do të thënë për shkak se aty depërton diçka e cila është prej në një vendi të tjetër. Po duhet ta jap edhe një shembull prej Kuranit. Tash ju kujtohet rasti me rrëfimin për Jusufin alayhis salam. Aty kur u vendos në shtëpinë e prefektit të Kairos dhe Zelihaja, ta them kështu shqip, Zelihaja ose Zulejha, ishte dashuruar në atë, edhe pse ishte ai një sklav, një rob, dhe gratë e elitës së Egjiptit atëherë filluan ta përgojojnë atë se si ka mundësi të dashurohet në një sklav. Një ditë ajo i ftoi në një ndej të gjitha shoqet e veta dhe ju dha në dorë nga një thik dhe një mollë, të themi, për ta çaruar mollën. Dhe në atë moment kur filluan ata që t'i çarojnë mollat, atëherë e futi brenda Jusufin. Dhe kur hyni Jusufi brenda, ata të magjepsur prej bukurisë të cilën e kishte, prej pashmërisë, dukjes që e kishte Jusufi alayhis salam, filluan t'i presën gishtat e veta. Dhe nuk e ndjejtën atë. Në moment, ajo e nxori Jusufin, kur e nxori Jusufin, atëherë filluan të piskasin. Për shkak se atëherë ndjejtën dhimbjen e gishtave. Kjo është një përjetim i katarzës përmes një dimensioni të madhërishmës. Domethënë, Jusufi ishte metaforë e të madhërishmës. Në shkrimet e juaja që i publikoni në revistën Shenja, shpesh flitni për estetikën shpirtërore. Keni mundësi ta shpjegoni audiencës se çfarë ju nënkuptoni me estetikën shpirtërore? Ky është një term teknik. Termet teknike kryesisht lindin si reakcion. Edhe ky estetika shpirtërore, në realitet termi unë që e përdori, estetikë shpirtërore është një term cili ka lindë si reakcion për shkak se estetika është zhvesh prej shpirtit. Përndryshe, atëherë kur do të thoni estetik, atëherë nënkuptohet estetika shpirtërore. Këtu të jam e qartë, unë e kam përdor pak për ta potencu çështjen. Me estetikë shpirtërore unë nënkuptoj atë që nënkuptonte Pitagora. Pitagora kishte një akademi në të cilën edukonte breza, merreshte me muzikë, merreshte me matematikë, merreshte me filozofi. Mira më 3-4 shekuj mbas Pitagorës kanë dalë në mejdan teoritë e tij në lidhje me muzikën. Do të thotë që ai kishte një bashkësi të teorisë me praktikën. Estetika, arti, ashtu si edhe politika, tash jemi në këto gjendje të zgjedhjeve, po ashtu janë filozofi praktike. Dhe përderisa ju nuk e përjetoni vërtet një çështje, një ndjenjë, atëherë nuk keni mundësi që atë ta bartni. Për atë edhe artistët janë pak njerëz ma ndryshe. Unë e them që artistët janë ajo ajka e shoqërisë. Për shkak se ata një konstatim në lidhje me shoqërinë kanë mundësi ta shprehen përmes ndjenjave dhe të hapin rrugë, të shtrojnë kaldërm ku do të ecin njerëzit më vonë. Pra, nëse nuk keni shpirt, ju nuk keni mundësi të bëni art. E kisha një profesor, ai thonte që për të bërë artist i mirë duhet të jeni ose shpirtnor ose pianec. Domethënë, në të dy rastet duhet ta largoni prej vetes mendjen. Duhet ta largoni prej vetes arsyen. Pra, për ta kuptuar të bukurën në gjithësi. Gjithsesi se ka nevojë për meditim. Gjithsesi se ka nevojë për përqendrim shpirtëror në lidhje me ekzistencën. Dhe mbas asaj, kjo fillon që të modifikohet në forma të ndryshme në veprën artistike
e cila paraqitet në trajta të ndryshme, do më thënë ka mundësi të paraqitet në trajt të poezisë, ka mundësi të paraqitet në trajt pikturës, në trajt kompozicionit muzikor, në trajt të skulpturës ose të dramës. Pra në të gjitha këto segmente, ajo që paraqitet është reflektimi i shpirtit. Dhe mendimi im është që njerëzit të cilët nuk kanë shpirt nuk kanë mundësi të bëjnë vepër estetike, nuk mund të bëjnë vepër artistike. Ata mund të bëjnë vepra në lidhje me artin, por ata të jenë kiç. Ata mos ta kenë dimensionin artistik, ata mos ta kenë dimensionin estetik, por vetëm se të jenë një seri i cili është bë për qëllime të ndryshme. Tash, dua të them që krahas teorisë, kjo duhet ta ketë edhe dimensionin e praktikës. Duhet ta ketë dimensionin edhe të përjetimit. Ja për shembull, edhe një shembull do ta jap. Do të jap dy shembuj që mos dukem subjektiv. Për shembull, manastiri i Bigorit, domethënë Bigorski, dhe xhamia e larme në Tetov. Unë kam vizituar manastirin e Bigorit edhe para se të miret nga ana e kishës. Tash momentalisht aty ka vëllezëri të murgjëve të cilët jetojnë. Aty më përpara ishte vetëm si muze dhe nuk kishte. Tash ka shpirt, ka frym. Edhe xhamia e larme i ka të gjitha dimensionet artistike, estetike, por nëse e mbyllni dhe e bëni muze e humbën atë dimensionin e artistik bëhet si Shën Sofia në Stamboll. Pra, fryma e cila del prej njerëzve të cilët e përjetojnë atë shpirtëri, ja jep gjallërinë estetike asaj vepre estetike. Momentalisht, ne në botë, për fat të keq, nuk e kemi këtë. Përndryshe, çka do të kishte nevojë? Unë e përjetoj si metaforë çështjen e Madonna në këngët e veta të përdor tekstet e Mevlana Xhelaluddin Rumiut. Ose për shembull Richard Gere t'ia pus dorën Dalai Lamës. Ose për shembull Tom Cruise në Last Samurai ta përpunoi pozitivisht ta prezantoi kontekstin e samurajit në relacion me eprorët perëndimor. Do thotë që ne kemi nevojë për ta gjetë këtë satisfakcion shpirtëror. Momentalisht, perëndimi është duke e kërkuar në lindjen e largët. Por unë mendoj që burimin e vërtet shpirtëror të bukurës e ka feja islame, posaçërisht dimensioni i përshpirtshmërisë islame dhe edhe ne si shqiptar gjatë tërë historisë këtë e kemi bartë qoftë në dekorimet e ndryshme të cilat i kemi në për xhamiat, në për teqet. Për shembull, në xhaminë e larme ne kemi një pikturë të Qabes e cila i takon shekullit të 19. Është ndër pikturat e para në trojën shqiptare. Në teqen Harabati kemi një pikturë të xhamisë Sultan Ahmetit, Blue Mosque, edhe një pikturë të varrit të Hazreti Aliut në Nexhef. Si piktura i takojnë periudhës së viteve 1780-1830, ndër pikturat e para në trojën shqiptare. E mos diskutojmë për teqen e Beratit, xhaminë e Thembeut, janë elemente të cilat janë kriju, unë nuk ju them më falni, por disa herë më kanë kritiku, por unë këto i konsideroj si monumentet e kulturës shqiptare. Unë nuk pajtohem me atë që ata janë për t'i tregu si të huaja osmane. Ato janë shqiptarë, do të thënë aty kanë punu shqiptarët, ato i kanë bërë shqiptarët, aty kanë marrë frymë shqiptarët, shekuj me radhë, edhe unë mendoj që edhe tash të tjetë do të ngelen të tilla. Pra kështu e kuptoj estetikën shpirtërore, se disa isha i qartë. Jo, shumë i qartë. E kam një pyetje për fund, po lexoja një libër mrekullueshëm, Thellësitë e imagjinatës që e kishit përkthyer ju, Ahmet Filibelis, apo siç njëra Ahmet Efendi Filibelis. Dhe aty e pash një dallim në mes dashurisë dhe ashkut.
dallon këto terme, ku ai shpjegon një lloj ëndre të tij ku zemrimi e mund dashurinë, kurse ashkut në fund i nënshtrohen të gjitha përshikuellat nefsin e së keqes. Në këtë raport, në raport me të bukur, me përjetimin, keni mundësi të flisni pak për rolin e dashurisë, unë e bëj një fraksion këtu, të ashkut. Tash, edhe pse të ne, domethënë termi ashku është edhe shqip. Ne e përdorim arshikët për shembull, edhe pse ja shtojmë një r. E kemi prish, ama e përdorim edhe term. Në realitet ashk do të thotë dashuri e cila nuk ka kundërvlerë. Domethënë e cila nuk ka objekt, dashuri në të cilën do të shkrihesh dhe do të bësh ai. Për atë aty nuk ngelin as ndjenje të mirës, as ndjenje të keqes, aty ekziston vetëm ai. Njëherë një person shkoi dhe trokiti në derën e një sufiu dhe ai tha, kush është? Tha, unë jam. Nuk ja hapi derën. U kthy prap, të dytën herë shkoi prap i trokiti në derë, prap i tha, kush është? Tha, unë jam. Prap si hapi derën. Herën e tretë kur trokiti në derë, tha, kush është? Tha, ti je. Atëherë ja hapi derën. Do të thotë ashku është ky element dhe paramendoni tash ju të shkriheni në gjithësinë. Dhe ju të rrotulloheni bashkërisht me planetet. Ju të rrotulloheni bashkërisht me të gjitha sistemet. Dhe nga ai prizm ta përjetoni të bukurën e cila ekziston. Domethënë me ato shqisa, me ato ndjenja, me ato sy, me ato vesh, me atë nuhatje, ta përjetoni ekzistencën. Ky është ai dimensioni i ashkut. Çështja e dashurisë në realitet ka një ku kërkoni ta takoni të dashurën ose të dashurin, ku keni dëshirë që ta përkëdhelni atë, ku keni dëshirë që t'ja përkëdhelni flokët, ku keni dëshirë që të bisedoni me te, ku keni dëshirë që të afroheni me te. Ndërsa këtu, të ashku, krijoni në atë mënyrë që dita ditës përmallimi për te ju mundson sa më tepër ta përjetoni atë. Për shembull, ne kemi Romeon dhe Julietën e lindjes, Leilën dhe Mejnunin. Mejnuni është i vetëdijshëm se s'mund takohet me Leilën. Për shkak se Leila në këtë rast te Fuzuliu e paraqet është metaforë për Zotin. Dashuria e Mejnunit në realitet është për Zotin. E Leila është vetëm se metaforë. Për shkak se pse e ka përdorur femrën pikërisht për çështjen e estetikës. Për shkak se femra edhe te diskursi hipjes me Sokratin, femra paraqitet si metaforë e estetikës. E ka përdorur femrën për shkak se e shpreh trajtën estetike dhe kulturore të arritjes drejt të Zotit. Ama e din që se takohet me Leilën, por asnjëherë nuk largohet nga dëshira për të takuar me te. Ose për shembull kemi edhe një roman tjetër, edhe të ne, për shembull Samiu e ka punu Talatin dhe Fitneten, ka edhe një roman tjetër ku janë persona emrat e ndryshëm, por tematika është e njëjtë, Ferhati dhe Shirini. Për shembull Ferhatit i thonë që ty do të lejojmë që të martohesh me Shirinin, vetëm atë kemi në anën tjetër të një mali të madh, të kodrit të madh, tash duhet këtë kodër ta barti shpreh këtu në anën tjetër që të takohesh me Shirinin. Ferhati ja fillon punës. Qëllimi i tij është të takohet me Shirinin. Dhe e dini në çfarë gjendje e sjell kjo personi. Ja, prap një shembull do ta jap me Mejnunin. Një ditë Mejnuni i kishte marrë malet, kështu krejt me flokë të gjata, me mjekër të përzier, me flokët domethënë ishte tërhekma prej kësaj bote dhe kishte marrë malet. Rrugës duke kalu maleve, kaloi pranë një njeriu i cili falte namaz. Ishte duke u falur. Edhe ky
Pse e kryti namazin, dha selam edhe filloi të bërtas me xhnunit. O me xhnun, e dini që fjala me xhnun e ka edhe kuptimin e të ojmar, o i çmendur. Në këtë kontekst jo te poema, por tha oj çmendur, tha çka bëre ma prishe namazin. Edhe me xhnuni përgjigjet në mënyrë shumë të mirë që vlen për të gjithë ne. Thot, unë i dashuruar në lejlen nuk të vrejta se je të falë namaz. Ti i dashuruar në Zotin si e vrejte me xhnunin që të kaloj për para. Pra, kjo është ai dimensioni i ashkut i cili krijon disa herë për shembull kur i shihni veprat të cilat i kanë bën njerëzit, të cilat ne i konsiderojmë se janë ashika të vërtet, se janë të dashuruar në mënyrë të flakt në krijuesin, në Zotin, dhe kjo dashuri bëhet vetëm në Zotin, ta dini. Ashku ka mundësi të përjetohet vetëm në relacion me krijuesin, në asgjë tjetër, dhe në veprat kur i shohim, për shembull, si e ka shkruajt, domethënë me 2-3 fjalë njeriu e ka përshkruar tërë atë ndjenjen që ju nuk keni mundësi ta përshkruani në 100 faqe, në 200 faqe. Për shembull, Yunus Emreja ka një 4 varg ku thot ka disa persona të cilët pa ndërprerje thonë xhennetin. Çka është xhenneti? Janë disa pallate dhe disa hyri. O Zot, ata që i dëshirojnë jepja ata, ndërsa mua më duhesh vetëm ti dhe vetëm ti. Do të thotë që ja humbën çdo kundërvlerë të veprës të cilën ai e bën për hir të krijuesit, ose Niazi Misriu, ose Naim Frashëri për shembull, o Eros e Naim Frashërit, dhe vepra të tjera të cilat e shprehin këtë dimension të dashurisë. Në realitet, ashku është mjeti më i mirë përmes të cilës kemi mundësi që të bëjmë estetik. Profesor, ne jemi afruar edhe në fund të një emisioni dhe më bëj qefi se e përmbyllim, e fillojmë me shpjegimin teorik të estetikës dhe e përfundojmë muhabetin ton këtu me ashkun. Shikues të nderuar, ishte një takim ishte një emision shumë i rëndësishëm. Unë e falenderoj profesorin që ishte sonte këtu me neve. Nuk e di, a do të mund të shihim edhe herave të tjera, por kisha dëshiruar që të zhvillonim edhe disa emisione, sidomos për çështjen e kulturës lindore apo percepcionin e së bukurës që bëhet në lindje, se si duket ne jemi shmangur disi nga lindja, sidomos me këto diskurse tona orientaliste që ne kemi projektuar për lindjen, duke na shmangur, domethënë esencialisht edhe nga kultura jonë. Më kujtuat rastin me femrën, në gjuhën tonë përdoret një fjalë ishte i bukur si çik, domethënë ku bukuria në një farë mënyre përshkruhet me bukurinë e femrës. Gjithsesi unë inshallah edhe në të ardhmen do të ulemi, do të bisedojmë për çështje të ndryshme. Faleminderit. Shumë faleminderit për prezencën tuaj. Shikues nderuar, erdhëm në fund të një emisioni tjetër të bujshëm ku patëm rastin të diskutojmë me profesorin e nderuar nga TOA, Metin Izeti, duke filluar edhe për çështje teorike, edhe për stërvitjet e mundshme shpirtërore që na shtyen neve drejt së bukurës, duke përfunduar në fund edhe me koncepcionet të cilat kanë të bëjnë me kulturat e tjera, sidomos këtë rast edhe me kulturën tonë, çështjen e dashurisë dhe ashkut. Uroj që të keni mbetur edhe ju të kënaqur nga ky diskutim për çështjen e së bukurës. Ju ftoj që të mbesni akoma më tutje me televizionin Shenja. Natën e mirë, mirëmbëjtje.